Kurani është drita dhe themeli i botës shpirtërore dhe intelektuale të Islamit. Është treguesi i rrugës drejt lumturisë. Ai është çelësi i të vërtetave për zemrat dhe shpirtrat, mendjet dhe shkencat, materjes dhe përtej saj. Kurani është fjala e mrekullueshme e Allahut, që ju shpall profetit Muhammed, paqja qoftë mbi të. Kurani është libri i Zotit. Hynor në aspektin e burimit, hynor në aspektin e qëllimeve, objektivave dhe finaliteteve, hynor në aspektin e udhëzimeve dhe principeve, human në aspektin e objektivave konkret që kërkon të realizoj tek qenia njerëzore dhe tek jeta e tij, dhe real në aspektin e qëllimeve konkrete që ka tek njeriu si qenje, si individ dhe si shoqëri. Kurani është një udhëzues, një këshill, siç tregohet edhe në Kuran, për ata të cilët kanë besuar. Është fjala e Allahut, e cila nuk është e barabartë me të tjera, do të thonë është libër i cili nuk ka të barabartë, nuk ka të ngjashëm. Kurani është një interpret i përhershëm, një shpjegues i qartë dhe i pastër i universit, i këtij libri të madh, pra, që quhet libri i gjithësisë. Kurani hedh dritë mbi këtë libër dhe universi fiton qartësi nga njerëzit, nga mendja njerëzore. Kurani fisnik shpreh ligjet e universit të fshehta të hyjnore, shpreh kontrollin që ka Allahu xhaleshanuhu mbi këtë univers. Një libër i ekuilibruar në aspektin e udhëzimeve të tij, ekuilibër në rafshin e qenjes njerëzore si individ, ekuilibër mes shpirtit, mendjes dhe qenjes së tij, morales dhe sjelljeve të tij, ekuilibër në aspektin e jetës shoqërore, libër i mesëm në aspektin e të qenurit larg ekstremeve, që ka të bëjë lidhje me çështjet e kësaj bote dhe të botës tjetër, gjithëpërfshirës. I përfshin të gjitha ato fushat e jetës, të gjitha çka duhen dhe çka nevojiten për jetesën njerëzore. Pavarësisht nga tentativat që sërreshtën kurrë për ta tjetërsuar atë, me gjithë intrigat dhe sulmet për ta bllokuar atë, Kurani ka depërtuar përtej çdo kohë dhe hapësire dhe ende ruan me dinjitet originalitetin, duke mbetur i vetmi libër qiellor. Ekziston frika dhe tendenca për ta ndryshuar Kuranin? Do më thënë, a ka ndonjë mundësi që ta humbas vërtetësinë e tij që ka pasur prej shekush? Jo, në Islam nuk kemi një frikë të tillë për muslimanët. Me lejen e Allahut, Kurani është mbrojtur nga ana e Allahut, ai është i cili e ka dërguar dhe që e ka ruajtur atë, siç shprehet në surën Hijr. Mënyra se si muslimanët vazhdojnë ta memorizojnë, ta mësojnë Kuranin përmendësh, e bën që të mos harrohet kur dhe të mos humbet absolutisht asnjë lloj ajeti. I pasënueshëm Kurani, dhe pasënueshmëria e tij nuk do të thotë mungesë e fleksibilitetit të tij. Kurani është pasënueshëm dhe njëkohësisht është fleksibël. Pra gjithëpërfshirës, njeriu e gjen veten e tij, si më thanë, në të gjitha dimensionet, dimensionin kohor, edhe në dimensionin vendor. Teorikisht, Allahu mundosh të thonë Kur'an, ne kemi zbrit Kur'an dhe ne do ta ruajmë atë. Historia na e vërteton vërtetësinë e kësaj fjale hynore, këtij ajeti kuranor. Në histori kemi të bëjmë pothuajse 15 shekuj, pavarësisht përpjekjeve se këtu është sfida, se nuk kemi të bëjmë me 15 shekuj Kur'an në faqet dheut i pasënueshëm, por çka ka vërtetuar në histori pasënueshmërinë e tij, dështimi i të gjitha përpjekjeve për ta cënuar Kur'anin. Në Kur'an, vetë Zoti ka folur në lidhje me ruajtjen dhe mbrojtjen e Kur'anit, ku thotë që Kur'anin ne e kemi zbritur
Pra, ne kemi zbritur Kur'anin dhe ne e ruajmë atë. Ky premtim është mbajtur, po mbahet dhe do të mbahet deri në Kiamet nga Zoti i Gjithësisë. Është një premtim që Kur'ani do të mbrohet nga çdo lloj shtese, nga çdo lloj shtojze, nga çdo lloj paksimi apo tjetërsimi. Kurani shërben si burim për mira të vërteta shkencore që janë zbuluar e vazhdojnë të zbulohen. Në këtë drejtim, janë kryer qindra studime dhe janë konstatuar mira lajme mbi shkencën. Si janë marrëdhëniet mes Kuranit dhe shkencës, ku takohen ato dhe ku ndahen nga njëri tjetri? Ato takohen gjithmonë dhe nuk ndahen asnjëherë. Pa shkenca ka të bëlidhe me ligjet natyrore që ka vendosë Allahu Madhnushëm, pse jo dhe me ligjet shoqërore. Dhe ne kemi dy libra, dhe këtë na e pohon edhe Kurani. Libri i parë është libri i lexuar dhe i medituar, libri i shikuar dhe i medituar, që është gjithësia. Libri i dytë më thash libri i lexuar dhe i kuptuar dhe i zbatuar, që është Kurani. Që të dyja këta bashkohen, dhe kjo është më kryesorja, thelbi ku bashkohen është se janë në shërbim të njerëzit. Për të parin thot Allahu Madhnushëm, ne kemi zbritur pra për Kurani, thot Allahu Madhnushëm, ne kemi zbritur Kur'anin sqarim për gjithçka. Kurani ka ardhur që t'i mundësoj njeriu të realizoj qëllimin e egzistencës e ti. Ku? Në faqet dhejot, Allah Madhnushëm thot për gjithësin dhe ligjet e saj, a nuk e shikoni se si Allah Madhnushëm ka nështruar për ju, që kanë qiellë, që kanë tokë dhe mirësitë e ti, materialet, brendshme dhe t'jashme dhe shpirtërore, për ju i ka përsosur. Do me thanë, edhe gjithësia, që është, si me thanë, fusha e shkencës, studimi sa e fusha e shkencës, edhe Kur'ani që është libri i Zotit që ka ardhur si udhëzim për njeriun, që të dyja janë prej Zotit, dhe që të dyja bashkohen në aspektin e burimit që janë prej Zotit, bashkohen në aspektin e qëllimit që janë në shërbim të njeriu. Qëllimi i përgjithshëm i Kur'anit është mbi kriteret e besimit, mbi kriteret e islamit, tregon njeriu parimet që lidhen me individin, me familjen, me shoqërinë. Pra Kurani është për ta mësuar njeriu se si të përfitojë lumturinë si në këtë botë, po ashtu dhe në atë botë që quhet ahireti. Ndaj shikojmë se zbulimet shkencore bashkë me shfaqjet e tyre në përmbajtjen e ajeteve kuranore zënë një vend më dysor, duke patur parasysh qëllimin e përgjithshëm të Kuranit. Kurani përfshir bazat e shkencës. Si bazat e shkencës? Që shkenca, që kanë bazë shkenca? Në bazë ka eksperimentin. Allahu Madhnushëm thot për eksperimentin, po ju njerëzit e dijes, më thanë, nxirrni mësim duke bërë krahasime. Për sa i përket shkencës, tha pak më sipër që bazat i kanë Kurani, sipër në Kuran. E para Allahu Madhnushëm mendjen dhe produktin e saj dhe përpjekjen e saj e ngren në grada shumë të larta. Në krijimin e qeve dhe tokës, në ndryshimin e natës dhe ditës, ka argumente për njerëzit e mendjes. Pra i thot njerëjut, o njeri, gjithësia është objekt studimi dhe ti patjetër duhet nxjerrësh mësim. E dyta, ka ngritur argumentin empirik në grada shumë të larta. Nuk pranohet gjë në Islam pa argument. Kurani nuk është libër shkencor, sepse e dim që ai është udhëzues dhe me fjalën udhëzues ne kuptojmë këshill, domethënë Allahu e ka caktuar si libër i cili plotëson të gjitha fushat jetësore. Kurani i drejtohet gjithë njerëzimit në të gjithë kohrat, duke patur parasysh këtë, Kurani synon që të përfitojë dhe njeriu që ishte pak i zhvilluar nga shkenca në kohën kur ka zbritur, po ashtu të përfitoj edhe njëri i sotshëm që presupozohet që ka avancuar nga pikpamja shkencore. Pra nuk është një libër i mirëfillt shkencor që flet për disiplinat, për fushat e ndryshme të shkencës, por në mbrendsinë e vet përmban në shërbim të qëllimit të përgjithshëm që ka Kurani, përmban ajetet veçanta ku flasin drejt për së drejti, apo lënë të kuptohet gjëra zhvillime shkencore. Shkenca e gjen vetën Kur'an dhe Kur'ani e përfshin atë. Pra nuk kemi dy gjëra paralele, jo. Kur'ani e përfshin shkencën, një pika si e përfshin, kjo duhet kuptu. E përfshin duke ngrit në grada shumë të larta, dijen si dije, pa e veçu, është kuranore, apo është me fjalë shkencore, pa e veçu fare, sepse çdo dije e dobishme është kuranore, çdo dije e dobishme është islame. Pa diskutim si më. Pra e ngrenë vlerën e dijes. Thot Allahu Madhnushëm, ata cilët besuan i lartësojmë, kurse njerëzit e dijes i lartësojmë grada më të lartë.
Shkenca po fillon të bëhet diçka subjektive, ndërsa objekti I studimit është gjithmonë objektiv, pra nuk ndryshon. Në qoftë se natyra është kështu siç e shohim, ashtu është. Pavarësisht se shkenca vazhdon dhe të zhvillohet me kalimin e kohës, ka zbulime të reja dhe kështu me radhë. Mirë po gjithsesi, universi që Allahu ka krijuar, ashtu është, do të thonë ashtu ka qenë me ato ligje që ka. Krijimi I njerëzit dhe fazat që kalon në barkun e nënës, atomet dhe gjurmët e gishtave, formimi I shiut, I reve, zgjerimi I universit, përçimi I zërit dhe pamjeve, rrotullimi dhe rrumbullaksia e tokës janë një pjesë e temave shkencore që trajtohen në Kur'an, pa e cënuar as pak mrekullinë e tij. Allahu I lartë e ka krijuar gjithësinë brenda një rregullësie dhe harmonie të caktuar, dhe këtë e deklaron në Kur'an. Pra përfituro me një fjalë, sikur njerëzit ishte dasht mund me përftu ujin, I njëti mund që I duhet me përftu për shkak të çelikun, sa e vështirë të ishte jeta. Dhe po të ishte dasht mund për ajrin, me përftu I njëti mund që I duhet me përftu me një fjalë, le të marrim në hekurin ose drurin, do të kishte qenë mund I madh. Po është Zoti që ja ka rujt këtë veti, dhe po të shikaj mirësitë më të mëdha. Drita e diellit, uji, ajri, me fjalë janë gjëra që ne nuk kemi asnjë mundi. Asnjë mundi se na vin vetë, për fat. Edhe është shumë e shumë mirësitë të tjera. Sa më e sofistikuar dhe komplikuar ti diçka, aq më shumë tregon kjo me një fjalë për madhështinë, për dijen, për forcën dhe fuqinë e atij që e ka prodhuar. Kurani, gjithësia dhe njeriu janë nga një libër më vete, ku shfaqen në trajta të ndryshme emrat dhe atributet e Allahut. Si shfaqen emrat dhe atributet e Zotit në gjithësi? Thot Allah mund është pranë Kur'an, wa fi anfusikum afalatu tubsirun, po tek vetja juaja nuk shikoni. Gjithashtu thot Allahu mundosh në krijimin e natës e qeveve dhe tokës, në ndryshimin e natës dhe ditës dhe në rrejt me fjalë të cilat nëfurnizojnë me shi dhe në erat me fjalë të cilat luajnë rolin esencial dhe thelpsor në pjalmimin e bimëve të tjerë në rastin e natës të çfarë. E këto argumente në malet e ngritura në tokën e shtrirë me fjalë apo të përgatitur për jetesë, në devën e krijuar, në qiellin si më thënë e lartësuar, të gjitha këto si më thënë ka argumente. Atëherë me si argumente, për çfarë argumente? Meditimin ta na çon kune Na çon e para tek cilësia dhe atributi I ekzistencës Zotit dhe tek fakti se ai është vetvetishëm ekzistues. E dyta, na çon tek cilësia e perfeksionit Zotit, që Zoti është, le të themi, në aspektin e krijimit është perfekt, pra krijimi I tij është perfekt, është I përkryer, është I përsosur, pa asnjë mangësie. Her pas herë na thot Allahu mundosh shikoni tek syrat e barek, kthenja shikimin tuaj tek qielli. Prap përsëri kthenja, prap kthenja shikimin tuaj tek qielli, a do shikoni qoftë edhe një çar, asnjë çar. Në fillim fare, e dim që Allahu është një dhe I vetëm, një Zot I vetëm. Dhe të gjitha emrat e tij që I ka, që njihen nga hadithet e profetit alayhis salam, që thotë që janë 99 emrat e Allahut, ne besojmë që të gjitha këto emra pasqyrohen dhe shfaqen tek të gjitha gjërat që Allahu ka krijuar. Dhe të gjitha gjërat që ne shohim, sa do të vogla që të jenë, aty pasqyrohet çdo emër I Allahut. Do me thënë, edhe si që thuhet në Kur'an, sa do e vogël që tjetë ajo gjethja që bie, do me thënë, nga pema, edhe ajo është e shkruar, e dim që Allahu e ka shkruar dhe e ka ruajtur atë në Levh I Mahfudh, pra e ka ruajtur tek libri, regjistri I madh. Çdo ditë dhe vazhdimisht Zoti me I fjalë është çfarë? Është menaxhues I gjithësisë, dhe nëse Zoti do ta kishte shkputur vëmendjen e tij qoftë edhe I çast, ka gjithësia, si më thon, bota do të ishte shkatrur. Këto ligje, pra bota material funksionon me ligje. Këto ligje Zot, për shembull ligji I gravitacionit, Zoti e ka dhënë gjithësisë. Apo le të marrim me ligjin e të qenurit ujit lëng. Bukur apo të qenurit ajrit me fjalë që lëviz. Këto janë ligje, këto veti e ka dhënë Zoti. Por duhet pas parasysh krahun tjetër siç thotë Imam Gazeliu, e ruajnë këtë veti përsëri me vëmendjen e Zotit. Zoti ua ka dhënë, po edhe për ta ruajt. Edhe vazhdimësia e këtyre atributeve është prej Zotit gjithësisë. Shkencat janë identiteti I raporteve të nxjerra nga veprimtaria ekzekutive e Allahut në gjithësi, nga marrëdhënia mes ligjeve hyjnore
me materjen dhe dukurit. Feja me shkencën janë si dy fytyrat e të njëjtës së vërtet. Feja e shëtit njeriu në rrugë të vërteta dhe i jep mundësi të arrijë në përfundime që do ta bënin të lumtur. Kurse shkenca, me qëllim dhe synim të qartë, si një pishtar në këtë rrugë, ja ndriçon atij atë çka para. Shkenca dhe feja janë drejt të njëjtës rrugë, do të thonë shkojnë tek e njëjta rrugë dhe ecin afër njëra tjetrës. Sepse përfundimi në të cilin rezultati që arrihet nga të dyja është i njëjtë. Përfundimi është tek Allahu. Shumë të vërteta të parashtruara sot nga shkenca moderne janë parashtruar nga profetët shumë kohë më parë, qoftë edhe në formën e hipotezave. A mund të na përmendi disa prej këtyre? Po, është e vërtet. Një nga këto të vërteta është fazat në cilat rritet embrioni në barkun e nënës. Tre fazat kryesore të rritjes së embrionit në barkun e nënës janë të përmendur në mënyrë eksplicite në Kur'an. Gjithashtu është përmendur Kur'an roli dhe funksioni i maleve. Thotë Allahu mënushëm për malet, a nuk e shikoni tokën me i fjalë, se si e ka krijuar dhe në të Allahu mënushëm ka vendosur male që t'ia ruaj tokës ekuilibrin. Dhe po të mos ishin malet, toka do të kishte fluturuesime. Mrekullia e rolit të erës, çfarë roli ka era? Kohët e fundit të zbuluar, si më thënë, që roli kryesor i erës, si më thënë, është mbartja, si më thënë, e reve, njëkohësisht pjalmimi i bimëve. Mrekullia e shiut, kohët e fundit të zbuluar se qindra, mijëra, madje miliona tonelata breshër, edhe shi mbartin rreth mbi kokat tona. Profetët, me anë të mrekullive të tyre, në një farë mënyrë kanë vendosur edhe objektivat ku shkenca duhet synoj, ka ngacmuar mendje njerëzore, ka ngacmuar shpirtat e ndjeshëm kërkues, që ti drejtohen dijes duke patur një synim madhor, si që ishin mrekullit të veçanta të profetit. Po ta meditoj njeriu, po ta mendoj njeriu, mi fe ato miliona, si me tha, tonelata, breshër edhe shi që mbartin errat, çuditet. Dhe këtu delim pa edhe mëshira e Zotit, më se po ta kishte lëshu Zoti, atë sasi uji apo breshëri që mbajnë rreth, po ta kishte lëshuar më një herë toka me fjalë, madje edhe toka do të kishte dalë me fjalë nga orbita e saj në aspektin e pesë që kanë. Allahu mandu që ka përmend këtë për të thënë njeriu që pra një nga mesazhet që marrim ne në aktualitetin ton, në këtë epokë si më thënë bashkëkohorët tonë, që mes shkencës edhe Kur'anit jo vetëm që nuk ka përplasje, por Kur'ani si më thënë ka vlerësuar shkencën dhe kërkimin që është shkencor dhe empirik, duke i përjetësuar me disa të vërteta shkencore edhe në Kur'an, vërtetë të cilat më janë zbuluar tash i afërt dhe do të vazhdojnë të zbulohen akoma më tepër. Përmes profetëve, Zoti u ka dhuruar njerëzve mrekullitë e qytetërimit, si Ania, një mrekulli e profetit Nuh, dhe Ora, një mrekulli e profetit Jusuf. Për ta ilustruar, nëse do të flisnim për disa mrekulli, Ania e mrekullore e Hazretit Nuh a.s. ishte një revolucion për njerëzimin. Po ashtu, Ora me përbërje të panjohur, të Hazreti Jusufit a.s. na shtyu që ne të gjejmë një matës për kohën. Mrekullia e profetit Daud a.s. në shkrirjen e hekurit dhe derdhin e tij në përkallëpe na kujton metalurgjinë e sotme. Për të vazhduar në fushën e mjekësisë, mrekullit Hazreti Isait a.s. që i dha frymë të pajetit, shëroi të verbrin e lindur, ilaçet të gjetura nga Hazreti Isa a.s. na bën neve që të mendojmë që edhe mjekësia e sotme moderne nuk ka arritur në këto nivele, dhe qindra mrekullitë e profetit Muhammed a.s. po ashtu kanë shërbyer po përveç të tjerash edhe për këtë qëllim. Me anë të mrekullive të profetëve, Kurani ka shënuar kufijtë e fundit ku mund të arrijnë shkencat. Vetë shembujve të dhënë, në Kuran dhe në shumë hadithe, është aluduar mbi degë shkencore të ndryshme dhe kufijtë ku do të mund të arrijnë ato që ne sot nuk mundemi t'i dim apo t'i shohim,
por që në të ardhmen do të duken pa tjetër. Cilat janë kufit dhe ku mund të arrijë shkenca sotme? Mrekullitë e profetëve, siç e thash, përbëjnë kufirin e arritjeve të shkencës, por asnjëherë shkenca nuk do të arrijë që të arrijë në ato nivele. Por gjithsesi, qëndrojnë një aspirat, qëndrojnë një inspirim, nxit shpirtin kërkues, mendjen e njeriu që të zhvillohet, por nuk do të jetë e mundur që të arrijë në ato nivele. Thjesht përbën një udhërrëfyes dhe përfushën e botës materiale. Nëse shkenca, pra dija empirike, do të qëndrojë, si më thanë, le themi, do të vazhdoj të ulëmtoj vazhdimisht tek bota materiale e prekshme, asnjë problemi nuk do të ketë me fen si fe, me burimet hynore, e para, përkundrazi, do të uzohet nëpërmjet mësimeve fetare për të ndryshuar akoma më tepër veten e vet në kërkimet shkencore. Kur vije puna tek bota transcendentale, e përtejme, tek bota asaj që ne i themi gajb dhe e fsheta, si më thënë, aty nuk mund të futet shkenca. Kur vije puna tek bota transcendentale, dorëzohemi, sepse aty vjen roli kujt? Fes. Por duke pas parasysh se roli i fes nuk është vetëm aty. Po, feja përfshin edhe botën transcendentale, por roli kryesor i fes ku është? Ta udhëzon njeriu se si të realizojë qëllimin e ekzistencës vetë. Faqedevët, njëkohësisht ta udhëzon njeriu se si të ndërtoj marrëdhëniet e sakte me botën materiale. Dhe pjesë e këtij udhëzimi dhe orientim kush është? Është edhe shkenca empirike. Shkenca shqyrton dhe studion mënyrën e krijimit dhe ekzistencës së botës materiale, jetës dhe veçanërisht njeriut. I gjen dhe i nxjerr ligjet hyjnore që veprojnë në këtë gjithësi. Në sajt të këtyre ligjeve, përgatit mundësi që njerëzimi të përparoj edhe mëtej në teknik dhe qytetrim. Feja parashtron se pse janë krijuar gjithësia dhe bota materiale dhe kush është krijuesi i tyre. Veçanërisht, përcakton pozitën speciale të njeriut mes qenieve, qëllimin final të krijimit të tij dhe natyrën e detyrës së tij në këtë botë. Në këto kushte, shkenca dhe feja janë dy çelësa që hapin kutitë e fshehtësive të botës ekzistente. Për shembull, gjeometria është një shkencë. E vërteta dhe pika fundore e saj mbështetet duke arritur emrat e Zotit, Adl, i drejt, i sakt, dhe Mukadir, vlerësues, përcaktues. Mjekësia është një shkencë dhe një artë. Edhe fundi dhe e vërteta e saj mbështetet në emrin Shafi, shërues. Nga ky këndvështrim, në këtë mes nuk ka ndonjë situatë kontradiktore në të cilën shkenca dhe feja të konfrontohen, përkundrazi. Ato plotësojnë njëra tjetrën. Ka skeptik që mendojnë se me zhvillimin e shkencës moderne do të bien pikpamjet fetare. Ç'më ndonë ju rreth kësaj? Sa më shumë zhvillohet shkenca, sa më shumë zhvillohet kërkimi empirik, laboratorik, si më thënë, aq më shumë del në pahë e vërteta kuranore. Asnjëherë, qoftë një moment të caktuar në historinë e civilizimit islam, 15 shekullorë së më drejtë tash, nuk ka ndodhur një përplasje, qoftë një moment, si më thënë, mes vërtetave shkencore dhe të vërtetave kuranore. Sa më shumë është ka hec njeriu në aspektin e kërkimit empirik, në aspektin e zbulimit me fjalë shkencore, aq më shumë është vërtetuar vërtetësia e Kuranit. Kurani është fjala e të gjithdijshmit. Zoti i gjithësisë, me diturinë e tij,
mbulon gjithçka. Dituria e Zotit është pa fillim dhe pa mbarim. Ndaj dhe mendoj që të gjithë të vërtetat shkencore të certifikuara do të nxjerrin më në pa vërtetësinë e Kur'anit. Kur'ani do të kuptohet më mirë nga njerëzit. Do ta bëj Kur'anin më të ri dhe më aktual. Çdo hap i hedhur para nga shkenca, çdo zbulim i ri e ka afruar edhe më shumë njerëzimin ndaj vlerave fetare dhe e ka treguar edhe më nga afër madhështinë e Allahut, Zotit të gjithësisë. Frytet e Kur'anit në histori, po edhe në aktualitetin ton, tregojnë me i fjalë që domosdoshmërisht njerëzia i është kthyer këtij Kur'anit, mësimet e tij, parimet e tij dhe frytet e tij, siç po vërteton edhe aktualiteti, jo, që domosdoshmërisht njerëzia nuk mund të bëj pa Kur'anin. Është ky Kur'an që po ruan faqet deut sistemin e vlerave njerëzore, sepse tendencat për të shkatruar vlerat njerëzore janë shumë të mëdha. Por është ky Kur'an si burim i garantuar, i ruetur, tek i cili domosdoshmërisht kthehen njerëzit edhe shikojnë me pacënueshmërinë e vlerave dhe sistemit të tyre. Kështu, Kurani ua shpjegon njerëzve gjithësinë dhe gjithçka ka në të.